E ka vlerësuar si mjaft të suksesshëm aksionin që filloi në shtator për formalizimin e biznesit edhe në qarkun e Shkodrës. Drejtori i tatimeve Hysen Hysaj ka komentuar gjërësisht rreth kësaj çështje në emisionin i ftuar i ditës në TV1 Channel. Efekti u pa që në muajin tetor. Të vëshëja është realizuar në muajin tetor 125%. Vetëm në punojës për këto 2 muaj aksion, 3 muaj, janë shtua 8600 punojës. Heq 3000 që janë lëvizja, dhe më thanë largimi, mesin 5600 punojës që janë shtu vetëm për 3 muaj. Kështu që efektet e aksionit, absolutisht që rezultati është dhënë, edhe në numrin e shtimit biznese, po edhe në pagesat e tyre. Vetëm në muajin tetor është realizuar plani në masën 106%, ose pa ta krahasosh me vitin me të njëjtin periudhë, me tetorin e vitit 2014, 19.5% më shumë se vitit 2014. Hysaj tha se gjatë këtij aksioni u krye edhe pajisja me kasa fiskale dhe po aplikohet dhënia kuponit tatimor nga bizneset, proces që deri në shtator ishte thuajse inekzistent. Gjithë bizneset që janë formalizuar është i pajisur me kasë, përveç bizneset që kanë afatin 15 ditor që mund të jenë formalizuar në QKR para 15 ditëve dhe ka një afat 15 ditor që kompania të pajisin me kasë. Të gjithë tjerët janë të pajisur me kasë. Dhe deri në këto momente që po flas, janë 2400 kasa që janë instaluar që nga shtatori. Thash janë 1480 biznese që janë hapëria, po duke qenë që ka pas biznese që ka kanë i formalizuar në QGR, po sa kanë i pajisur me kasë fiskale. Drejtori i drejtorisë së tatimeve në Shkodër Hysen Hysaj, gjatë bisedës në studio, tha se duke filluar nga muaj janar do të ndryshojë mënyra kontrollit të inspektorëve tatimor tek bizneset. Kontrollet do të përqendrohen më së shumti tek rregullësia e dokumentacionit dhe kryesisht në rastet kur ka sinjalizime për abuzime. Ai shtoi se formalizimi i biznesit lehtëson edhe mënyrat e kontrollit, pa u bërë të bezdisshme për këtë sektor që her pasire i ka kontestuar mënyrat se si është zhvilluar operacioni kundër informalitetit dhe evazionit fiskal.